Në të gjitha shkollat e vendit filloi viti i ri arsimor 2016-2017. Mbi 21.500 nxënës u regjistruan në klasë të parë, ndërkaq mbi 13.500 në shkollë të mesme. Për vitin e parë janë regjistruar rreth 13.500 në arsimin e mesëm, ndërsa gjithsejt në shkollat të mesme janë rreth 73.000. 21.500 janë që janë regjistruar klasë e parë, ndërsa në arsimin fillor numri nxënës varin në 186.000. Ky fillim vit në Tetov ka nisur me probleme me transportin e nxënësve në shkollat e mesme, pasi që sipas informacioneve ende nuk janë nënshkruar kontratat. Kryetari i komunës së Tetovës Teut Arifi fajin e hedh te kompanitë private, që sipas saj ende nuk kanë firmosur marrëveshjet me komunën për transportin. Sa i përket borxhit ndaj kompanive, Arifi thotë se të njëjtën e ka trashëguar nga pararësi i saj dhe pret që për këtë të ketë edhe përgjegjësi ligjore. Edhe një herë dëshiroj të nënvizoj se komuna e Tetovës qasjen ndaj kësaj çështje e ka pasur gjithmonë transparente të hapur dhe nuk ka dashur që të hyjë në kalkulime jashta blok dotacionit i cili lëshohet nga ana e ministrisë, për arsye se mendojmë se kjo duhet të jetë një çështje e cila duhet të zgjidhet në kuadër të ligjeve. Çdo tendencë tjetër, do me thamë për të bërë keq përdorime në këtë drejtim, unë mendoj se nuk do t'ishte e mirë për nxënësit dhe arsimtarët. Për derisa komuna dhe transportuesi të merren vesh me shpalljen e tenderit dhe nënshkrimit të kontratave, rreth 8.000 nxënës që gravitojnë në 5 shkollat e mesme në Tetov, transportin do duhet që ta paguajnë nga xhepi i tyre. Ky problem pothuajse përsëritet çdo vit në Tetov.